Finalja që do bëhet për 15 pikë ka shkuar deri tani në rezultatin 11-11. Një finale jashtëzakonshme. Do të shikojmë kush do të fitojë. Ja ta si Halli, Tolozhina. Pik për ekipin e Perso Florit. 12-11. Barës. Vetëm kaloi. 12 barës. Barës. 12 barës. 3 pikë topi. Hapu. Bravo. Çe pasime veje. Bravo. Çe. Bravo. 13-12 për ekipin e profesor Gonit. Edhe 2 pik. Barazim 13-13, një finale jashtëzakonshme. 13-13 rezultati. 13. Bëni këtë intervistë. Goni. O tu ke me shërbimin. Goni, bëj pushim. Bëj pushim. Jo me ti e ke si kusi. Sa ke më së shpajo, ti e shkallo. Se la peca më përpik me fundit. Ajo ishte. A ke në dytë kris. Pas, pas të krisi. Jepe! O kris, o kris, o një sekonda, është tyhet apo jo? 14 barës, shtyhet. Okej. Me pasa, te visi, nga Kristi. A dhe jarë, te Kristi. O viso, o viso. O viso, qa do tjerë të më? E, më mërizo, ka vim topin. Me pasa, te Kristi. Atëherë, profesor Goni merë pushim, ku rezultati shkoj 14-14 dhe ndesha shtyhet me 2 pikë dhe i në 16 pikë. Rezultati është 15-14 për ekipin e Perso Florit. E keni fara kollaj me ranjën e tjetër, u e mërë kjetësin. Kjetësin unë, të ashtë i problemi shky, ti atje, për parë, të rritë dhuni lojën, të ashtë i gjithë loja është pyshu dhe i më mirë. Për momentin, se ti e mra. Kyshu deri më. Gjur lunë, gjithë lunë, në ngrejtë me punu me te. Dy pikë janë. Dy pikë janë. Shikosh të rëndësishme të marë. Jo, një pikë është të si përstë. Jo, ata janë dy pikë. Po. Ne jemi dy pikë. Jo, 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 ata janë një për një e dalë janë. Niko, që i po morën të topë në pasë e filonë të topë. Po, exakt. Hajtë, më të gjithë lunë. Vis, kujdes me këto pasime. Në shëbim është Suleman Guzja për pikë në fundit. Barazohet të rezultati 15-15, shtyhet dhe i në 17. Më mirë nga pashtë të nësu, pas i paj që ju vjet në ansore të jërë. Co! Ansore! Bravo, Dela! Bravo! Që! Që! Azja! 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 Shumë! Bravo! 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 16-15 për ekipin e profesor Gonit. Atëre, pika fundit, shërbimi për pika fundit. Prit ju firmoj, prit ju firmoj, prit! Se ty e më aponin darkë atë! Hajde, të agoni e!
Bravo, Campione, campione, ole, ole.